kanë ndodhur evolucione në universitetet tona. Evolucione të cilat kanë shërbyer pa tjetër për mirë, po mund kanë shërbyer edhe për të përmirësuar ato që më pas kanë janë evidentuar si problematika rrugës. Po kjo, un këtë e shikoj si nxitje, sepse në këtë rankim ne kemi 4 universitete të rankuara. Pa. Në pozicionime të ndryshme. Ja, se dhe këtë duhet ta them, se dhe këtu rektori Hoxha gënje, ose ta është jo, po nuk është pra. Që universiteti, jagu e kësaj ministre, jagu e nxjerrni pak hartën e rankimit. Zonjim, jo, është rankimi. Zonja ministre, ai tha, Universiteti i Tiranës është i rankuar më lart se gjithë. Nuk është vërtetë se është universiteti i dur. Ju referua metrikseve të ndryshme. Është universiteti i dur. Ju referua metrikseve të ndryshme. Jo, në fakt është universiteti bujqësor, më pas i Durrësit, më pas Politekniku dhe po kjo ai rektori Hoxha ju referua metriksave të ndryshme. Pra ju referua rankimeve të ndryshme që janë bërë, të cilat e nxjerrin universitetin në funksion edhe të gjitha tyre kritereve dhe vlerësimeve që kanë në pozicione të mira dhe e komentoj edhe diçka tjetër që unë besoj që nuk është për të neglizhuar, fakti që ende janë duke u plotësuar dhe duke u rishikuar të gjitha ato aspekte që kanë të bëjnë me dërgimin e informacionit këtyre platformave që më pas të rishikohen edhe pozicionimet.